kam nie widzę preko tydzień preko video ona ne čemu deš obo ale ta ni pa je kup toj čeden nuk ja vidi frare a te ja vele izdin Tani, to i sanes tpi. Simbrejt. Počmo dešmo. Stare atisa. Nuk isha pendua në një e ka shumë. Vigja. Shikoj vetëm e rësirë. Oma. Oba. Nuk më ha fare për azje. Do vetëm t'i gjenë shpi.